Përshëndetje. Në këtë prezantim do të shpjegojmë llojet e forcave në fizik. Fillimisht, le të shpjegojmë çfarë janë forcat. Gjatë bashkëveprimeve të ndryshme midis trupave, si shtytje, tërheqje e të tjerë, trupave u ndryshon madhësia e shpejtësisë apo drejtimi i saj. Në këtë rast, thuhet se trupat ushtrojnë forca mbi njëri tjetrin. Forcat nuk mund të shihen, por mund të vijë të rënë ndikimi i tyre. Kur një trup fillon të lëvizë ose përshpejtohet, mbi të vepron një forcë. Kjo është ilustruar në figurë. Shigjeta e jeshile tregon forcën që vepron susa mbi objekt. Në slajdet në vijim do të përmendim disa lloje forcash. Forca shtytëse. Forca shtytëse përkufizohet si një forcë që bën që një objekt të lëvizë nga gjendja e tij e qetësisë. Kur një objekt shtyhet, ai tenton të largohet. Goditja e një topi, mbyllja e një dere, shtyrja e një karroce, futja e një spine në prizë janë të gjithë shembuj të forcës shtytëse. Forca tërheqëse. Forca tërheqëse përkufizohet si një forcë që bën që një objekt të lëvizë drejt personit që po e tërheq objektin. Forca e gravitetit. Forca e gravitetit është forca që është zbuluar nga Newtoni. Është forca që vepron mbi çdo trup në sipërfaqen e trupit qiellor ose afër tij, e drejtuar për në qendër të tij. Për shembull, kur një mov bie nga një pemë, forca e gravitetit e tërheq atë drejt qendrës së tokës. Forca e fërkimit. Forca e fërkimit është forca që vepron mbi trupat që lëvizin dhe u shkakton atyre ngadalësim. Forca e fërkimit mund të zvogëlohet me anë të lubrifikimit, si për shembull kur vajos një biçikletë. Për shembull, forca e fërkimit që ushtrohet mbi një biçikletë kur ajo ecën përpara është më e vogël se sa forca e rrotullimit të rrotave, e cila mundëson biçikletën të ecë përpara. Forca e Arkimedit. Forca e Arkimedit, apo siç njihet edhe si forca e shtytjes, shkaktohet nga ndryshimi i forcave vertikale, për të cilave forca më e madhe vepron nga poshtë lart, ndërsa forca më e vogël shtyn poshtë. Për shembull, kur jemi në ujë dhe përpiqemi të fundosim topin, atëherë nuk do t'i arrijmë qëllimit sepse sapo ta fundosim, ai do dalë përsëri në sipërfaqe. Kjo nuk kupton se forca e shtytjes vepron më shumë nga poshtë dhe më pak nga lart. Forca e tensionit. Forca e tensionit është ajo forcë e cila përçohet ndërmjet një trupi të tendosur. Për shembull, kur një alpinist ngjit një mal, ai ka një litar që e mbron nëse ai bie duke u zgjatur dhe tendosur në mënyrë që ai të mos bie dhe të vritet. Forca qendërsynuese. Dim se kur mbi një trup nuk veprojnë forca, ai lëviz në vit të drejtë. Forcat mund të ndryshojnë formën e trupave, vlerën e shpejtësisë ose drejtimin e saj. Që trupi të lëvizë sipas rrethit, mbi të duhet të veprojë patjetër një forcë, e cila ndryshon drejtimin e tij. Forca elektrostatike. Duke fërkuar dy trupa, krijohet forca elektrostatike. Për shembull, nëse fërkon një tullumbac mbi flok dhe pastaj ngre tullumbacën 1 ose 2 cm lart kokës, flokët fillojnë të ngrihen. Kjo është forca elektrostatike. Forca magnetike. Forca magnetike është forca që tërheq ose shtyn dy ose më shumë trupa bashk. Për shembull, nëse kemi dy magnete të kundërta dhe i afrohen mjaftueshëm, do të vihet re se ato bashkohen bashk dhe është pak e vështirë të ndash nga njëra tjetra. Rezistenca e ajrit. Kur një trup lëviz në ajër, mbi trupin ushtrohet një forcë që quhet rezistenca e ajrit. Për shembull, kur një parashutist hap parashutën e tij, ai tërhiqet lart sepse rezistenca e ajrit është shumë e madhe. Faleminderit që më dëgjuat.